Për më marrë në pyetje vjen një shqiptar, inspektori i policisë në atë kohë. Emrin du më përmend se do të më ditë bota. Edhe kur ka fillu lufta të Jashart, edhe fillun demonstratat në për qendrat e Kosovës, unë jam konë organizator i katër klasëve, tetë klasë i bike, dy klasë, katër paradite, katër masdite, unë jam konë organizator me disa tjerë i aty në klase. Edhe ndërkohë në protesta, i mbajshim ata farë shiritat e kuq, kështu për mu duk pak ma, ashtu më kapin mu, mas demonstrata më kapin edhe më fusin mrena vetë gjashtë vetë jemi konë. Më vjen keq nuk jo di emrat edhe kam harru tash. Edhe na fusin mrena. Kur na fusin mrena aty, maltretime, gjona të tyne, ndër tjera, për më marrë në pyetje vjen një shqiptar, inspektori i policisë në atë kohë. Emrin, du më përmend se do të më ditë bota. Emrin e ka pas Qerim Buzhala. I Prizrenit. I Prizrenit, po, rrugë, ja kam ditë në atë kohë, numrat e kerrit, ja kam ditë në atë kohë, shtëpinë ku e ka, i kam ditë gjitha gjanat. Edhe më kanë marrë serbët në pyetje, i kanë kryer ato punë të veta dhe e thirrën Qerimin. Kur vjen Qerimi, ju thot serbëve, tha, pse më keni thirrë për këtë rast kaq të vogël? Mu merr çaq fort inati se mu dok si najnat e bonomin në ato po komeditë se shka dhe ai e zvogloi diçysh atë far aktivitetin, punën tonë që ishim të bo. Edhe pesho se do në mrrej Qerim Buzhala. Kur e poshtë se do në mrrej, thash, po të njoh. Tha, kush jam unë? I thash, me emën e mbiemën, je filan fisteki, i ki numrat e kerrit kështu, i ki shtëpinë këtë filan venin. Tha, çfarë po do më thonë, tha, i të më kërcënu, thash, jo kuzho, veç po të kallzoj se të njoh. E tha, ai s'um ka rrej, faktikisht ai s'um ka rrej, s'um ka ashtu, po i tjerët e kanë kry punën e vet. Edhe kur kam dalë prej aty, do më thonë, kur na lirun mas 24 orëve. Ne se ishim matri, fati jon kem se ishim matri, ishin ata tjerë, tre tjerë i kanë liru mas lufte prej burgu. Ne na kanë liru mas 24 orëve. Nuk jo mushëm synin fort, edhe na lirun. Edhe kam dal, kemi fillu prapë se prapë aktivitetet tona, kemi fillu prapë se prapë, kemi vazhdu me demonstrata me gjona.